Policia e rajonit të Gjilanit përkatësisht zyra për informim publik në Gjilan ka publikuar raportin policor për javën e fundit. Sipas statistikave për periudhën kohore 5 tetor deri më 11 tetor, kanë ndodhur 65 incidente, 30 persona janë arrestuar, 23 aksidente, prej të cilave 4 aksidente kanë përfunduar me lëndime në njerëz, 19 aksidente vetëm me dëme materiale kurse asnjë me fatalitet. Ndërsa sa i përket statistikave të trafikut, janë shqiptuar mbi 621 tiketa gjobitse për të gjithë vozitësit, që në mënyra të ndryshme kanë thyer rregullat e komunikacionit dhe kanë rënë në kundërshtim me ligjin për trafikun rrugor. Sipas zëvendësit të policisë për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, janë veçuar 4 raste të llojeve të ndryshme, por të gjitha në kundërshtim me ligjin. Rastet kanë të bëjnë me posedim të substancave narkotike, aksident trafiku me lëndime, një raje dhe një rast me lëndime si pasoj e dhunës familjare. Me 11.10.2016 në orët e hershme të mëngjesit, Policia Kosovës, faktnjësitë patrulluese, kanë bërë kontrollimin një të dyshimti në fshatin Vilekins me në një kafe të më thonën, ku gjatë kontrollit të dyshimti është gjetë një sasi e dyshuar narkotik. Ati janë gjetur 4 paketime me nga 7.2 gram, që ka rezultu të jetë lojt marihon, si dhe janë gjetur 59 fara, që besot të jenë të lojt kanabisativa. Aksidenti ka do me 10.10.2016, në fakt, të më rrethorës 11.25 minuta, këtu në rrugën Isa Buletinin në Gjilan. Policia Kosovës ka marrë informatën, ka dalë në vendin gjarët nga hetimet e para, është mësu se vozicja femër shqiptare shtetas e Kosovës duke drejtu veturën e saj Opel Corsa me tabelat 06 nga pakujdesia e godet mrapa një vetur tjetër në lëvizje e lojt Audi, po ashtu me tabelat 06 dhe në këtë rast shkakton dame të konsiderush materiale si dhe lëndohet vozicja i veturës Audi i cili edhe ka kërku ndihmën e mjekut këtu në qendrën emergjente në Gjilan. Toger Ismet Hashani ka përmendur një rast tjetër specifik, ku nga një fjalose familjare mes dy vëllezërve, pëson vëllau i tretë, i cili hyri në këtë mes për ta parandaluar përleshjen. Këto të dyja kanë ndodhur me 8.10.2016, rasti i parë në ndim trupor në orët e mesnatës, dhe dhunë familjare, kërat kanë ndodhur këtu në Gjilan, ku policia Kosovës është njoftu se një incident, pak një dhunë familjare, është në progres në do të thonë, ka ndodhë dhe me urgjensë ju kanë përgjegjë rastit të dalë vendin gjarës. Nga hetimet e para është mësu se dy vëllezër pas mos marveshje që kanë pas, dhe pas një bisede verbale, mjaftë të acaruar, kanë filluar të kacafytër në mes vete. Në këtë rast kanë ndërhyrë vëllau i tretë, i cili është sërmu prej njërën nga ta dhe ka pësu lëndime në shpinë nga një mjeti forë që besot jetë kacavidë. Ati është dashë të kërkoj ndihmë, më thonë, mjekësore në spitalin Ranak të në Gjilan qendrën emergjente, dhe fatmirësisht jeta e tij nuk është në rrezik. Prokurori i shtetit ka urdhëruar që njëri nga dy dyshimtë të ndalet për 48 orë, gjersa i dyshimti tjetër ka arritur që t'ju shmanget patrollave dhe është në kërkim të policisë. Megjithatë, shikuar në përgjithësi në bazë të statistikave, zëvendësi i policisë për rajonin e Gjilanit ka thënë se gjendja po vazhdon të jetë e qëndrueshme, falë përkushtimit dhe punës së ekipeve në teren. Fatmirësisht, vazhdojmë të kemi një gjendje të qëndrueshme dhe një gjendje të mirë. Fatmirësisht, po vazhdojmë të kemi 0 aksidente me fatalitet dhe po duken efektet e punës së mirë që policia Kosovës është i bën për çdo ditë në teren. Të gjitha rastet e intervenuara dhe të raportuara nga policia rajonit të Gjilanit tashmë po procedohen nga Prokuroria Themelore e Shtetit.